15 familje të lagjes Çupaj në fshatin Fshat të Bashkisë së Klosit prej 4 muajsh të janë pa rrugë automobilistike. Shkak për këtë është bërë shembja një pjesë të vogël të rrugës në hyrje të lagjes si rezultat i qirave të muajit mars të këtij viti. Një pjesë rrugës jo më shumë se 2 metra linare është e shembur, çka bën të pamundur që mjetet automobilistike të kalojnë në të. Banorët e kanë kërkuar pushtetit vendor disa herë të ndërhyjë për ndërtimin e një muri, por ata thonë se nuk kanë marrë zgjidhje deri në këto momente. Për shkak të dëmtimit të rrugës, banorët kanë patur probleme në transportimin e të sëmurëve, apo ju janë vrarë kafshët e ngarkesës. Të gjendur në këto kushte, ata kërkojnë ndërhyrje urgjente, në të kundërt do t'i drejtohen kryeministrit Rama. Ne ka që nga data 16 mars, që është i kjo situatë që po jemi prezent tu, që e shofim, dhe na nuk shofim as një lëj, lëvizje, që na bëhet ndryshimit, na bëhet rruga. Po nuk u vunë në lëvizje, mrena jave. Përvendimisht do shohim pra atje, na jemi një pjesë e komunitetit, do të shkrim kryeministrit. Na bie mira e keqja, gjithçka. Edhe kem thesin millit, për shembull që nuk funksionon rruga, të e qumë kramë shpi ose me karrozë dhore. Rruga në dohet pa dëmbos. Po bashki kemi qenë 3 herë. Jo vim sët, jo vim nesër. Ne na duhet rruga, imi plesh dhjetër, imi smoti i fmi, i ashtu. Mu më karakëm qita edhe babën e di komplet lagja me barel, më s'ken qenë dy tre quna me barel nga tje, u shpi, nga shpi e nalt posht. Mu qëtu, kan ra, lëp, mu më karakë kalit u i milion e gjysh lek kalë, më është dëmtu. Problemi rrugës është si që shefet vetë u bënë gjithë të heshtë i shkim ke bashkia, asë një rrugësivje s'në kanë dhanë. Ndërkohë që ne po bëhet rruga lisë e fshatit me rrugën e Arbrit, kemi fatin matë mirë si është në rrugë e Arbrit, kemi kryeministrin si na bëni rrugën e Arbrit, e zhrimin e rrugës fshatit, e jo për kaq rrugë si kam betë këtu. Unë kisha qunin vetë me vjamin, e kemi qitë në krahën gjatë, si që kemi qu, ashtu nga ke spitali, e kemi pru dhe e shpia. Këta nuk e di se që po bëhen, na vetëm me u drejtu në të organet më të larta se tu s'për në japin rrugë zgjidhje fare. Pas ka fund bashkia me na bona i të sëpë mu me në shku me në shku rrugë e ke shpia. Kemi shumë problem për Zotin. Nuk e di se që do bëhet, po na po i drejtojme një e bashkijis, anë kemi mësaj do i bëjmë thire kryeministrit. Ka shgjë ka gjelë për ne. Ne kemi ngelur pa rrugë, ka 3-4 muaj. Jenë bënë kërkesat bashkis, bashkia ka ardhur e ka verifikuar, por ndërhyrë në këtë rrugë nuk ka. Ne tani kemi ngelur vetëm në rrasë i drejtohme kryeministris për të nazidhur problemin që kemi. Unë jam moshe tretë për vete, jam edhe smur, ku nati më bëri një aksident e kemi nxjerrë në me mjetë rrethanore, me barrel në rrugën kryesore, tashi nes ta ka ngel rrugë tjetër. Tani vetëm të drejtohme dhe të shkojmë ndedhe një herë ke dere bashkisë, ose t'i shkryjmë organeve kompetentet me t'lepta. Kjo lagje e fshatit Fshat është ngjitur me rrugën e Arbrit, ku banorë shpresojnë që do t'ju sjellë zhvillim ekonomikë.